Analisti Leonard Karaj ka komentuar takimin me të dërguarin e posaçëm të SBA-ve për Ballkanin Gabriel Escobar me deputetët e opozitës dhe mazhurancës në Washington, duke analizuar faktin që deputeti Gazmend Bardhi ka zhvilluar disa takime me kongresmen amerikan. Analisti thotë se SBA po kërkon që Bardhi të marrë nën kontroll pjesën e opozitës që kontrollohet nga ish-kryeministri Sali Berisha.